Edhe kështu që e vlerësoj, sepse është. Kale, do më pyt për një betej që gati për vjetë bëhet te për debate për këtë studio televizive. Unë po do më shfrytëzoj rastin, jo me folin për vjetor, po me folin sot. Për betejën e Koshares. Po më interesëm fillim, vlerësimi jëtë për atë betej. Edhe tani vazhdojna. Qështë është e atë betej? Unë betejën e Koshares e shoj njërën prej betejat më të sukseshme. Në atë betej kanë marrë pjesë edhe bashkëftëtarët mi. I kanë marrë disa bashkëftëtarët të cilat kanë ranë atë betejat. Edhe kështu që e vlerësoj, sepse është bërë një betej jashtëzakonisht e përqafshme. Por normalisht që është përdur edhe për qëllime politike, në këtë rast se jo. Që të po të me dalë tash? Do të thotë, ka qenë pjesë e këti subjekti, pjesë e këti subjekti, a në fakta ta luftetarë, asë që ja kanë menuar e thash ma herë, se unë kam qenë bashkë me ta. Që kjo më ka përmu gjithë? Asë që ja kemi diskutuar në gjatë periudhës luftës, asë kush do të vjenë politika, kush është ta. Na e kemi posë në emision për pora. Veç beteja Koshorë, s'ko pëtët beteja që imbo. Kje shumë beteja. Po që ka punë që po kapën që atonë, s'halo se kuptej. Po, në falë, a është vëllu që e beteja për qëtë venë? Po, për këtë venë. Ata asë një luftor nuk ka luftu për politikanë. Ata kanë ra për qëtë venë, për qëtu. Qka është më bo kash debat, unë s'po kuptej. Për që ka qenë beteje lavdishme... O shumë e lavdishme, e vlerësoj... Nuk, është dikosh me guxu dhe më hu. E më hanë, po jo me argument. Shumë beteje atë cilat edhe vetë i kom përjetu, që janë shumë lavdishme edhe është bo një sakrifice e është zakonshme. Në e tha njona për tyne. Po, njona për tyne. Shumë qartë jem të vojtë. Po, nuk është mirë me keq përdur, as kush për qëllime të vejta personal, lasun në këtë ras. Me kesh përdojnë... Në mënaj që do të nuk krenu për skarën si ja ka shvillu qirë da, ku më shvillu në atë që i ka shvillu gjithë. Do të mi vlerësu, mi nderu ata dëshmurë që kanë ra, po ju në kratë tynë, në kërës tynë me përfitu asë një anë pej tynë politikanë. Po ne kom pas që jetë një fotografi zhjetë si në hajgore, kështu të me thëmbim gjithë më kuptohet. Në Facebook thash, i vetë një person thash fotografi, bide të muzeu, është kjo është personi vetëm dejtash, që dhije që s'ka qenë Koshare. Kërë që shenë konë Koshare. Unë jëmë që s'jëmë kohë halja. Apo këpëtonë? Po. Se u te pru paka e pjesë. Se aty deshta me qarru se unë nuk kom qenë pjesë e Koshares. E qartë, e qartë. Duke u bazu në bisejdat që i kom me bashkëluftarë, cilët kanë qenë mas plagu sjesime, kanë shku aty, duke të regu në gjarin aty unë e vlerësaj.